Kjo më varet tërësisht nga deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Si presidente, përgjegjësitë e mia kushtetuese janë që ta thërras këtë seancë konstituive. Besoj që nga dita e certifikimit të rezultateve deri në momentin kur mbahet seanca konstituive, veçse ka kohë të mjaftueshme për partitë politike që t'i kryejnë diskutimet e nevojshme. Po ashtu, për organizuesit e seancës konstituive, siç e dini, Kuvendi duhet të bëjë një sërë regjistrimesh e përgatitjesh teknike, ka kohë të mjaftueshme. Unë i uroj sukses partive politike, i uroj sukses Kuvendit të Republikës së Kosovës që ai proces të shkojë sa më mirë që është e mundshme dhe që konstituimi të kryhet po me atë datë. Mirëpo, siç e dini, si presidente s'kam të drejtë vote dhe pavarësisht se në të kaluarën mund të ketë pasur president që janë përzier në çështje të koalicioneve, unë i konsideroj ato çështje partijake, që sipas kushtetutës nuk janë detyrë e imja, por jam besimplotë që institucionet përkatëse, në këtë rast deputetët e Kuvendit të Kosovës, do të bëjnë çmos që kjo të jetë seancë e suksesshme. Keni thirrje që mos zvarritet krijimi i institucioneve, për shkak që edhe zoti Lemi tha që duhet një qeveri urgjentisht për shkak bashkëpunimit. Është me rëndësi për qytetarët e Kosovës, por ju po i shihni zhvillimet gjeopolitike, nuk është që globi na pret neve, kështu që është me rëndësi që sa më parë që të jetë e mundur, por gjithsesi brenda afateve kushtetuese, të kemi qeverinë e Republikës, së pari konstituimin e Kuvendit, që është hapi i parë, dhe pastaj qeverinë e Republikës së Kosovës, një kuvend funksional që e kryen edhe punën e mbikëqyrjes në raport me qeverinë, sepse Kosova ka shumë punë për të bërë. Prandaj edhe një herë unë dua t'i uroj suksese deputetëve të Kuvendit të Kosovës, të cilët janë të vetmit që kanë të drejtë vote atë ditë pas betimit, me shpresën që konstituimi do të jetë i suksesshëm. Mirupafshim.